Me dashuri i përjetojmë, sa që ndoshta kjo është eksperjenca ime, mësuesin tim, ende edhe sot e kujtojmë me plot dashuri, sepse është ajo ngrohtësia të cilën ta japin ditën e parë të shkollës. Edhe e besoj që nëse dita e parë e shkollës shkon shumë mirë, plot dashuri, ngrohtësi dhe një mirësi e cila vjen pikërisht nga mësimdhënësit, e besoj që i gjithë procesi mësimor edhe ashtu shkon. Është një rol edhe është mësimdhënësi është një faktor shumë i shenjtë në jetën tonë. Pikërisht për një rrugëtim edhe për një angazhim shumë vjeçar në mësimdhënje, ne kemi të ftuar këtë mëngjes Periha Ajdinaga, përshëndetje mësuese Feri. Unë dëshiroj t'ju drejtoj me mësuese Feri, jemi mësuar kështu gjithë t'ju thrasim edhe e besoj që gjithë ato nxënësit e shkollave në për korridore të cilët vrapojnë, të gjithë përshëndeten me atë mirë mëngjesi, mirë dita mësuese Feri dhe faleminderit që jeni me neve në studio. Ju faleminderit edhe juve që na keni ftuar dhe dëshiroj t'ju një ditë të mbarë ju dhe stafit e juaj dhe përshëndes gjithashtu edhe TV shiquesit e juaj. Është kënaqësi për neve. Kemi vendosur që ditën e sotme, pasi çdo herë sjellim në vëmendje atë se sa është i rëndësishëm mësimdhënësi në jetën e secilit person, sepse të gjithë e kalojmë paktën shkollimin fillor, edhe por që të njihemi për ndoshta gjeneratat të tëra të cilat ju i keni përcjellur, por nuk kanë pasur mundësi që të njohin mësuese Ferin në ndonjë mënyrë tjetër përveç mësuese, dëshirojmë të dim pak për shkollimin, pak për jetën studentore, pak për punën, fillimet e punës e gjitha këto me radhë. Ç'të them, ka 30 vite që punoj në shkollën Marshall Tito, në shkollën fillore. Jam nxënëse po ashtu e asaj shkolle, dhe në vitin 1986-87 jam regjisuar në Prishtinë në Akademinë Pedagogjike, ku edhe i kam kryer studimet e para, dhe pastaj në vitin 1988 kthehem me diplomën e arsimtarit grupit klasor. Mirë po, më kujtohet ato ditë babai im i ndjerë, më thoshte, masi e kam pas vullnet dhe me pasionat shkollë, të vazhdoj shkollimet të më të tjeshëm. Mirë po ishte gjendja bajagje e keqësuar atëherë në kohën e Slobodan Miloševićit dhe mu miqdasht mu stacionu, do të thotë në vendin tim, e diplomume si mësimdhënëse, edhe jam punësu në vitin, diku 1991, do të thotë plot 30 vite që i kam kryer po në të njëjtën shkollë. Puna e mësuesit, çfarë të them për mësues që nuk është thënë deri me tani. Sa është e çmuar puna edhe profesioni mësimdhënësit, atë e kanë dëshmuar shumë e shumë vite e shumë e shumë shekuj nga ana e shumë shkencëtarve, pedagogëve, psikologëve. Mos të them që edhe vetë Aristoteli shpeshherë e ka cek atë që mësimdhënja është artë suprem, i cili arrin tek nxënësit të shpreh një ndjenjë kënaqësie në kreativitetin e tij. E çfarë të them unë, si një mësuese e thjesht e një qyteti të vogël, e një komuniteti të vogël, çfarë kënaqësi është të punohet, ajo tregon atë kënaqësi atë herë kur i sheh atë nxënës në rrugë me profesionet e veta të larta që kanë arrit, edhe kur i sheh të përshëndet, e të thet diçka për shembull se ato rriten, ndoshta dhe i harron disa figura, kur thot mësuese unë jam filani. Ishë në nxënësi juaj, po. Po, nxënësi juaj e me tutje. Bile s'ka shumë një nxënëse që kryen profesionin e mësuesis në shkollën tonë, thotë, mësuese, po ju më keni dhënë mësim. Thash, hej, zotë, po, vazhdojnë gjenerata, po, edhe une, kur i mësoj sa janë të vegjel, ato ndryshohen, normal, marrin formën e një individit të pjekur, të bukur, normal që edhe nesë mund dështë edhe ti majnë nën të gjitha të gjenerata. Për ndryshe, mund të them që në shkollën tonë, atë se unë çfarë përvoja kam fitu prej mësuesve të mi më heret, sepse unë kur jam punësuar në atë shkollë, isha një ndër mësueset më të reja, ndër ato arsimtar veteran, më të vjetrit. Edhe me ju thonë të drejten, kur kam hy herën e parë, kur e kam marrë ditarin herën e parë, unë vesh kam qëndru parë nxënësve edhe me vete kam thonë, që ka të baj unë me këta? Se atë që ka kemi marrë na teorinë
në fakultet, në shkollë të lartë atëherën, nuk ka qenë as një e katërta e asaj praktike që ishë zhvillu në shkollë. Mirë po me kohë, me mësuset e atëherëshme, zonjën Paulina, të ndjerën Naziren, Gjemal Milën, Agim Qiqren, po dhe mësusit tjerë që cilët kanë qenë me dëvërtet, jo vështë të aftë, por edhe ke pas qëpar të mësosh nga ata. Unë vetëm kam ndetë të mësu, duke që një 10 vjeti kam ndetë më rapa aty në mësusve, të shasë si të punon këte, si me e baun këtë zhvillim, si me e zhvillu këte. Diri sa njeri ju e formen atë stilin e vetë, atë metodën e vetë të punës. E marrë një formë të vetën. Bravo, e kryon atë figurën e vetë në mësimdhanje. Më vonë, kemi vazhduar studimet në një kësheqë, ku isha dhe si një loj koordinatori për trevat vendit tonë, do të Vladimirit, Ulqinit, ishin diku afër 16 mësus, të cilët kemi shkuar të krymë fakultetin e Universitetin e Nikshiqit, normal në gjuhën malazeze, plot 2 vite dhe kemi arrit atë të arrim atë shkallën me të lartë, të shtatë që themi ne, dikush i kanë thanë për para që profesor të mësim dhënjes, mirë po unë them profesor e shtatë vetëm ai që punon në fakultete, ne të tjerët jemi gjithë mësim dhënës, gjithë jemi mësues. Edhe ajo e bën atë kinaqësin individuale që e kemi të gjithë një, e kemi arrit atë shkollim me sukses të plotë, dhe kemi qenë krenarë që kemi arritë se në moshat tonë ka qenë pak ma vështërsime me u balafaqu për sëri me jetën studenteske në vitet tonë, po ja, do thotë, ja kemi arritë edhe ati. Ai që donë punën e vetë, nuk e ka probleme dhe të kaloj edhe një proces mësimi. Falë edhe kolegeve, të cilët kolegeve tonë në atë ko, i kemi japë vullnet një një tjetërit. Bile njëherë kam pas mungu në ligjerata, e kishim një mësuse Zyra Mehanin nga Ana Amalit, e në thotë, ku jeti? Po kur t'jesht t'ju jeti, mduke që jemi tanë zbashku, të eshim një me mungu prej nesh, na u dukte që u prisha i stafi jonë, aja ekipa jonë. Por në përgjithësi jemi të knaqën masë që ka kemi arrit, falë edhe ish drejtorit Martin Zadrimës në atë kohë, i që nga kanë dzit që të marim rrugë në këtë drejtim, mirë po tja arritë. Edhe tashti po punojmë, jo që jemi me të ditur, po jemi ndoshta me të... Kualifikuar. Me të kualifikuar, po edhe me përvoj me të pasur. Normal. Në par aspektit, në atë aspekt me shiku si e shikojmë njerëve. Dëshiroj të rikthejmë ndoshta, të rikthejmë ju, edhe për shikuesit tanë, të asjelnin në kujtes, si ishte të studionit në atë kohë? Në Prishtinë, shumë pak femra nga komuna Ulqinit kanë marrë rrugë dhe kanë marrë guximin, kanë pasë edhe mundësin që të vazhdojnë studimet në një vend tjetër. Albana, nuk ditë të përshkruaj jetën studenteske. Ne shpesh herë kemi thanë me zveti që ai që nuk e ka provu jetën studenteske, nuk mund të di se çdo të thotë me përjetu rinin vërtet. Në atë kohë, kushtet e udhëtimit kanë qenë pak ma të vështira. Neve kemi udhëtuar, ndoshta ka 8 orë, 9 orë, shpeshherë na është qartë edhe autobusi, kemi mbetur midis rrugë, nëse kemi fjetur, do të kemi paguar baneset, shtratet i kemi paguar, do të kemi paguar dhomën komplet, po një krevet. E në atë dhomë, falë zotit, unë kam pas 2 cimeret një nga Ulqini, njana mësuese është edhe ajo me profesion, por jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu që njana tjetërën e kemi përkra, kushtet kanë qenë të vështira, nuk kanë qenë kushtet si kur janë sot për studentet e sotë, por që t'ju themë, do shta nuk kanë qenë edhe kushtet të vështira, saj kanë patur ata që kanë qenë paranesh. Do të thotë, unë jam një ndërmësim dhansi që kam përjetu jetën studenteske në atë mënyrë të vështin krahasim me këta të sodit. Ama kanë qenë edhe disa mësim dhansë, disa mësues, profesor, ekonomist, të cilët i kanë kry shkollat në Kosovë në atë ko, para nesh në kushtë ndoshta dhe më të vështira. Por njeri ju ndoshta edhe zëbut vetë faktin ma gjatë që
e kemi pas një jetë vetëm prej prindve, jemi shtëputur nga prindërit, kemi pas kujdesin e vetvetes, për herë të parë jemi të pamvarur prej prindit, prej familjes, dhe të bindur që edhe ne mund të arrim diçka. Se çka është diku në një vend të, sidomos në atë kohë që udhëtimet nuk kanë qenë të shpeshta si kur bëhen sot, edhe për të dalë jashtë ulqinit ka qenë shumë ma, ma tabu, ma e vështirë. Edhe për ne, kur t'i arritin Prishtinë, që për një ulqin ka qenë ai metropol, të themi, në krahasim me vendin tonë, me normal edhe gjendesh të ashtin në rrugë të Prishtinës, pa print, pa motra, pa vëzër, pa familje, pa shoqinin tane, pa atë rretin se ku ti jem su me jetu, nuk ka qenë, ajo ka qenë një aventur, të themi, për ne në atë kohë. E sot, normal, kanë ndryshuar, të ashtin njerëzit arrin edhe ku e ku në pika të ndryshme të botës edhe nuk i ndoshta nuk i përjetojnë ashtu si kemi përjetu ne. Po prapë se prapë thëmë, kemi qenë shumë më të lumtur se janë disa gjenerata të rejesat. Ndoshta edhe ajo që na ka mbajtur një kohë pak ma tepër për të lidhur për ulqen, e pas të kemi dalë gradualisht dhe kemi njoftuar vendet të ndryshme gradualisht, pak nga pak. E këto sot pak më ndryshe. Ndoshta nga ajo që kanë mundësi të udhtojnë edhe më tepër. Është e mirë edhe ajo që i kanë mundësit, po një mënyrë e ka edhe atë rolin negative sepse ngihen edhe jam mërzit. Por që të rikthesh në ulqin është gjëja më bukur, atë kontribosh për vetmin e vet edhe më e mirë. Që është në Tivar, i thoshin që arrishim Tivar me autobus, e krejt autobusi me student normal. Edhe atëherë vishim shumë rrallë, kry 3-4 muajve, 5 muajve, edhe u bëjshim tupt, kthehemi gjithë së bashku, edhe kur arrishim te Tivari, hymë e theshim në prag të ulqinit. Kur mrishim te Bratica, kemi ardhë, theshim në obor, kur kemi hyrë në ulqin, kemi hyrë në shtëpinë tonë. Ka qenë ai emocioni, pa, edhe ajo mungesa të cilën e keni përjetuar. Normal, edhe atëherë s'kemi pas medje, s'kemi pas telefonata, neve për të shku me folë me familjen në fix telefon, na ishtë dash me prit në kolon, ka një orë, dy, që të hymrin me folë me prindit ton, edhe t'i hedhi më të pare, dhe atë edhe gjithë shka e matur, keni pa, minutat e caktuar asa. Caktuar, se kemi pas dinarin e caktuar, në atë mënyrë, të shka të bajsh, po për ajo në kalan neve, dhe gjana prep thëmë pozitive se nisë kemi pas medje, nuk i kemi pas të kushtet që kanë sot, por kemi pas trunin, kemi zhvillu logikën. E ajo mu, për shembol, në të zhvillimin e logikës ose në përkrahje në dëshirës time të realizom që të bëhem si mdhanse, ka lujt rol për shembol edhe tezja ime. Tezja ime ka qenë studente e Prishtinës e cila ka kry matematikën edhe tezaku, bashkëshorti i saj, ka kry filozofin, Muhammed Spuzha, Sadie Spuzha. Ato bajagim kanë përkra. Muhammed i shdo herë... Kanë qenë shty, së ndoshta. Më kanë shty, por jo në atë mënyrë që i hecë krye shkollën. Por, shite këto libra, këto janë të mira, këtë me lezu, këtë mos me lezu, dhe unë në moshën 18-19 vjeqare filloj me thjesht edhe ma heret, mu balafaqu me antikën, greqin antike, ose disa filozof që kanë egzistu në atë kohë që janë ende, sot e këtë ditë primar në fillet e shkencave, Zarathustrën, mas të matje, Homerin, mas të fulas për shumë veprat të ndryshme, ose Sokratin, ose, së të me ma, disa thënje të Aristotelit, e, qëka të dihë në qëfar, qëka dhe mi lezuar, por ma të e për mbresëm kanë lanë romanet e Hermann Hesses, që i kemi lezu, a këte, e, për të arrit edhe këtë vullnet, këtë pasion, lezimet të librave të tila, kanë diku shumë edhe profesoresha Gjuz Shqipe, ne Peperaj, të cilën sot edhe shfryzoj rasin t'ja uroj këtë ditë të mësusit, sepse ka qenë një gjuhtare, një njohës e mirë e gjuhës, dhe pasioniste e librave, a që bukur i spjegonte. Se ne ishim në gjimnaz, po nuk ishte një dalim të madh, 15 vjeçar, 16 vjeçar, 14 vjeçar, aty këtu, ende ishim fëmi, me shikuar shto realitetin. Po aja a që bukur e ka spjegu, që të gjithë gjenerata jonë, kur e ndëgjojshme spjegimin e saj, duke si aj spuzhe që e thithat, atë langon ashtu edhe na të kaja. Ajo ka bërë një ndikim shumë të madhë edhe të orientohemi në mësim dhenje, edhe të orientohemi të selezuarit më së shumëti. Prandaj mund temi
njeriu kur e përqendron vëmendjen ke një mësues, mund të them që atëherë e shef figurin e mësuesit se sa me qejf, sa me vullnet ai punon me ata fëmijë. A fëmijët normal janë pasuria e një kombi, është pasuria e juaj, pasuria e jonë. Edhe duhet ti mbiltojmë e mbiltojmë, jaj si kur dëllule që I kemi në të kopshin tonë. Qka ka ndryshuar ndër vite, mësuse? Edhe në arsim, edhe me gjenerata? Po ju jeni edhe vetë dëshmitarë, si do mos ju që I punoni në media dhe bile dhe I vëzhgoni edhe I shihni shumë ato ndryshime që kanë ndodhur në ndryshime edhe tek ne vetë, me simdhënësit, edhe tek sistemi shkollor, është reformuar bajak e sistemi shkollor, por këto reforma mund themi që janë ende bazë e atyre asaj shkollës klasike. Ndoshta kanë ndryshuar edhe emrat në përgjithësi, kanë ndryshuar edhe, të themi, nocionet, termet, mirë po esenca është aty. Esenca e pedagogjisë qëndron aty. Do të thotë, ne nuk mund të mohojmë shkencëtarët e më parë, as nuk mund të mohojmë as se çka kanë arritur të formojnë shkencën e një pedagogut, as mund të mohojmë, për shembull, kontributin e Komenskit në pedagogji. Ajo është fakt që ka qenë edhe me, do të thotë, me atë arriturit e tyre, është formu ajo shkencë pedagogjike. Ne e dim që fëmijët që është në moshën, të themi, posalint, a I njësë të mësoj, në moshën dy vjeqare, arrin aftësin të mësoj edhe më tepër, normal nga prindi, nga nëna, rrethi familjar, po nga shkolla janë ata hapat, kur fëmija për herë të parë shkëputet nga gjiri familjar dhe futet në shkollë mes një rrethi të panjohur, shokve dhe shoqeve dhe një figure të një mësimdhënësit. Janë shumë rëndësi ato ditë e para se si ne si mësimdhënës paraqitemi tek fëmijët që ata të na pranojnë neve. Ajo është gjaja e parë që duhet të bëjnë mësuesit të pranojnë fëmijët, kështu si janë, të jem e ëmbël. E me vonë e shohim e punojmë si që e kërkon edhe puna apo struktura e klasës. Ndryshimet janë të shumëta, mirë po plan programet kanë ndryshuar, janë munduar të sistemohen shumë të tjera, prindërit kanë ndryshuar në botë kuptimet e veta, po edhe mësim dënësit, por për seri unë thëmë jam ajo që duhet të nënshtrohem kërkesave të një fëmije. Edhe plan programet kanë ndryshuar, tani keni pasur edhe me këtë sistemin e ri, me kushtet epidemiologjike, për cilat flasim shumë kohës fundit, kanë ndryshuar shumë çka. Sa adaptoheni? Njeri është qenje adaptuse. Kjo ka qenë gjithmonë. Edhe ne duhet të adaptohemi. Ndoshta pak në fillim me vështirësi, po me qenë se mësuesit vesh janë të futur asaj valle, ata adaptohen me një herë. Me një herën I përkushtohen punës atë mënyrë se si e shohin që është më mirë. Neve për shembull në shkollë na kanë ardhur tash plan programet e shkurtuara dhe ne I kanë adaptuar për ato 30 minuta. Sa arrim ne, si arrim ne, ajo është planifikimi që e bën vetë mësuesi mbrenda ditës, do të thotë përgatitja ditore që I kemi, po përgatitje jo që I bën vetëm me shkrim, po që I bën ndoshta edhe në çdo moment, edhe atëherë kur je në shtëpi, ndoshta edhe kur je ti kry punët e shtëpisë që janë jashtë profesionit tënd, ti mendjen e ke, këtë duhet ta punoj nesër me këta fëmijë. Duhet ta pyes Albanin sepse më duket që kjo diçka duhet ta stimuloj më tepër. Mendjen e ke tek nxënësi. Çdo hap, çdo minutë, çdo sekond. Lidheni emocionalisht. Lidheni emocionalisht, sidomos ku ndodh diçka ose ku ngjan diçka, ku shkoj në shtëpi edhe I bisedoj aty në familje, janë momente që të shkojnë lehtë prej priqeshjes edhe prej buzëqeshjeve, sepse të binë në mend disa gjëra çka kanë bërë ata ose çka kanë thënë. Ka momente që duhet të jem edhe rigoroze ndaj fjalëve të nxënësit, mirë po, ndonjëherë mund durohem ç'përthen edhe gazi. Normal. Por falë Zotit prep thamë, jam me një shkollë, e duhet të them edhe këte, thojnë vlera e shkollës është aqë sa është vlera e mësuesve në të. Do të sa më të mirë që janë mësuesit, shkolla do të ketë vlerë më të madhe.
Fati im është që unë sillem me një ekip, me një sistem, me një staf punëtorësh në shkollën tonë, të cilët me të vërtet janë punëtorë. Me të vërtet jepen në mënyrë të pa kufi për atë arritur rezultate tek mësimdhënësja. Mos të flasë për mësuesit të e mi aktual që janë mësuese Aisha, mësuese Shefia, mësuese Nailja, mësuese Fadilja, për atë ekipin që unë e kam përjetu, pëthuaj si një tri dekada në atë shkollë. Jeni së bashku, pa. Dhe ende sot e këtë ditë, ato flasin me pasion. Kështu duhet të punojmë, këtë duhet të punojmë, se kë, në një herë... Konsultoheni, këshulloheni. Konsultimet, po se po. Por që bisedojmë këtë edhash kështu, këtë e punova kështu. Edhe tashti atë model që e shok prej kolegës, unë e marë. Edhe pse i kam 30 vjetë pune, e marë. Sepse më ka pëlqy dhe kam dëshirë të zbatoj edhe unë klasën time. Aja normal që më varet edhe prej strukturës. Po por, prej aty në 20 fëmi, 30 fëmi, sa kemi në klasë, qëfar do që t'japim, ndo njëri prej tyre ka me e marë. Ndoshta jo 100%, por 50-60% për ne ka me qenë ai sukses shumë i madh. Është një arritje e madhe. Sa vlerësohet profesioni i mësimdhënësit? Për gjithë ne, unë thamë që është një profesion i shenjë. Po më përgjithësi. Është profesion i shenjë. Nuk e di për sot që të them. Mirë po, kjo ka qenë një temë e cile ishë konsultu shumë vite. Ju me siguri e dini, se shumë vendet të botës në ditët e ndryshme të veta festojnë ditën e shkollës, ditën e shkollës ose ditën e mësimit të vetë. Ashtu edhe në Indi, për shemë. India i ka dhanë shumë rëndësi ditës e vetë të shkollës edhe mësusve të parë. Po edhe të treva tona në vitin 1960, aprovohet mendimi në Tiranë që të festohet dita e shkollës 7 marzin, të edini. Edhe më shpesh herë thëshë me vete, po sështë e mundur që ne, shqiptarët, kemi nisur të flasim ose të shkollohemi para 134 viteve, do të thotë në vitin 1887, kur është hapë shkolla e parë. Dhe ajo më ka bërë pak të hulumtoj, pos atyre që të themi që flakadanin nuk ja ka nisë vetëm kjo, korqa. Ma ato fjalë të bukra që i thotë na infrashi, lumja ti moj korsh, moj lule, që si trim u vërsule, për jetë do të kemi u ha, është e vërdeta jo. Mirë po, unë kam lezuar, tërsa janë të argumentuara, pos këtyre dokumenteve që i kemi patur, si Mesharin, apo unë Gjilin, apo historinë e Skënderbeu që është shkruar diku 1480 për një anonimi Tivaras, kam hasë dhe në disa dorëshkrime që edhe shkollat e para, sidomos në Ulqin përmendet dhe Ulqin i Cekët si e para në vitin 1258, ka pas të hapur shkollën në gjuhën Shqipe. Po, prej klerikëve Francesk, do të thotë në atë kohë, në gjuhën Albaneze. Edhe ashtu është quajtur shkolla në gjuhën Albaneze. Në atë kohë, alfabeti latin, po fjalët në gjuhën Shqipe, janë të tot e shumë heqë mësimi dhe rëthimi, që saj përket asaj kohët është, si ka qenë struktura asaj kohë, asaj shkollë, tek me tutje, unë nuk e di, se nuk kam hasë në lezime të argumentuara, po këtoj kam lezu që në vitin 1258 e kam lezu, sa është tek është e argumentuar, kishe pas të shirë pak me hullun të matutje, shkolla e parë në gjuhën Shqipe ka qenë e qelur në Ulqen. Në vitin 1278, 20 vite me vonë në Durrës. Po, përsëri them, sa janë të argumentuara, nuk e di, por vetë fakti edhe duhet të jetë, sepse logjika e lejon të tillë të mendohet që gjuha Shqipe është folë, por prangat otomane që i kemi pas në atë kohë, luftrat e shpeshta që janë bërë ndër treva tona, kanë ardhur deri te mshelja e shkollave dhe ne sot e këtë ditë nuk i kemi ata dorëshkrime ashtu si duhet me qenë të renditura si pas historisë. Edhe t'i kemi në këtë, t'i kemi për kujtes për të gjitha gjeneratat. Jemi në fund të kësaj pjese të emisionit, sepse jemi shumë të limituar edhe me kohë, por një mesazh nga ju, kishe dash një mesazh të fort për gjitha ato të cilët janë duke në ndjekur, qoftë për nxënësit, mësimdhënësit, qoftë për se cilin person i cili është duke në ndjekur.
Së pari dëshiroj, para se të përfundoj, t'i drejtohem të gjithë kolegeve të mi, mësuesve të mi, të gjithë atyre që janë pranë nesh, që punojnë, për ato që do të bëhen në të ardhmen dhe për ato që nuk janë pranë nesh. Së pari mësues të dashur, Zoti ju bekoft me punën të përkryer që bëni me këto nxënës për të arritur që këto fëmijë të bëhen qytetarë të ndenjë. Unë ju falenderoj. Dhe besoj që lajm ky për 7 marsin është me të vërtet një që rinqall emocionalisht atë se çfarë kemi neve në shpirtrat tona. Ju faleminderit edhe juve. Unë në emrin tim, në emër të stafit televizionit të UTA, por e besoj që edhe në emër të shumë nxënësve të cilët janë të stacionuar në këto momente, ju uroj gjithve, gjithë mësimdhënësve, juve, por edhe të tjerve, urime 7 marsin, faleminderit, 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 nuk e di deri ku t'ju falenderojmë, për gjithë shka bëni për ne, për gjithë shka bëni me gjenerata të shumta, sepse edhe pa juve, asë njëri prej neve nuk do të arrinte asa dhe gjënë më të vogël në jetë. Kështu që faleminderit. Mëndirë qofsh e ishala me jetë, e në pacim këndë më mësu, e pacim kujtë mi adhan këtë dituri që kemi, sa do që jeshtë modeste dhe e pak. Ju falenderoj.